Erisa Gjigjo, zëvendës presidente e Partisë së Lirisë, po jep një deklaratë për media, ne ndjekim. Kjo taksë që godet direkt shtresën e mesme, dëmton rënd shoqërinë shqiptare. Njëra familje që humbasin burimin e të ardhurave, ndërsa numri ofruesëve të njësër shërbimesh të domosdoshme do të kurret. Janë 29.000 biznese të profesionistëve të lirë që preken nga taksimi në masën 15-23%. Rreth 3 miliard lekë më shumë të ardhura do të shkojnë në arkën e qeverisë nga kjo taksë. Kjo qeveri që kryon lehtësira vetëm për klientët e vetë, dënon me faliment bizneset e vogla që paguajnë rregullisht detyrimet. Qytetarët shqiptar nuk mund të paguajnë sa herë qeverisë nuk i dalin llogarit dhe i duhen para për të mbyllur aferat e saj. Këto para do të shkojnë në xhepat e klientëve të qeverisë për koncesione e incinerator që nuk kanë punuar një ditë të vetme. Partia e Lirisë është e bindur se një sistem taksimi i pabarabartë, i pandershëm në kushtet e krizës do të dëmtojë rënd jo vetëm biznesin e vogël, por edhe ekonomitë familjare të vendit. Ndaj gjykata kushtetuese duhet të mbrojë së pari interesat e profesionistëve të lirë, duke anuluar këtë taksë mbi dijen që qeveria e ka gjetur si mekanizëm për të mbushur gropat e krijuar nga korrupsioni. Faleminderit.